Erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme në këtë studio ka udhëtuar nga Gjirokastra 41 vjeçaria, e cila do të rrëfejë hap pas hapi problematikën me ish bashkëtuesin e saj, problematikën e një djali 13 vjeçar dhe kërkesën e bashkëtuesit si rrallëherë në gjykatat shqiptare për të mos e njohur aftësinë e djalit, edhe pse atë e kishte dhënë që në momentin që djali 13 vjeçar aktualisht ka lindur në maternitetin e Gjirokastrës. Për më shumë dëgjoni materialin e përgatitur nga stafi i këtij emisioni dhe rikthehemi me shumë të papritura ditën e sotme nëpërmjet rrëfimit të zonjës 41 vjeçare. Një nën 41 vjeçare nga Gjirokastra, prej vitesh nuk ka përfituar pensionin ushqimor që babai i fëmijës duhet i jepte për djalin, i cili sot është 13 vjeç. Në vitin 2002, gruaja asokohe punonte në një bar-restorant. Aty filloi dhe njoha me partnerin e saj, i cili ishte edhe sipërmarrësi i biznesit ku ajo ishte e punësuar. Më pas, çifti vendosi të bashkëtonte. Por kontradiktat e shumta, si dhe dhuna, bëri që Florentina Shtatzan të largohej nga banesa e përbashkët. Djali pas lindjes mori atësinë të atit, por ky i fundit e refuzoi duke kërkuar në gjyq heqjen. Megjithatë, gjykata rrëzoi kërkesën e tij dhe përcaktoi që prej vitit 2012 një pension ushqimor që ai duhet i jepte fëmijës. Babai, dhe pse i detyruar me ligj, refuzoi për shumë vite dhënien e parave për rritjen e djalit të tij. Florentina u orvat me vitet të tëra në përmbarimin e Gjirokastrës, i cili asnjëherë nuk arriti të ekzekutoj vendimin e gjykatës. Gruaja e lodhur nga mungesa e drejtësisë, sërisht ju drejtua gjykatës dhe në vitin 2017 baba i djalit filloi të paguante detyrimin ushqimor që gjykata i përcaktoi. Por nga 2012 deri në 2017-ën, paratë e djalit gruaja ende nuk i ka marrë. Dosja ka kaluar nga përmbarimi i Gjirokastrës në zyrën përmbarimore të Sarandës, e cila ende sot e kësaj dite sërish nuk e ka ekzekutuar vendimin. Kjo është historia që do trajtojmë nëpërmjet rrëfimit të vetë protagonistës kësaj historie, 41 vjeçares, që kam pritur nga Gjirokastra drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, zonjës Florentina Groshi. Përshëndetje, mirëse studio. Në fakt do të flasim për mos ekzekutimin e vendimit të gjykatës Gjirokastrës për dhënien e kujdestarisë muaj për muaj të djalit i cili aktualisht është 13 vjeçar. Ndërkohë që vetë zyra përmbarimore brenda ditës së sotme në një komunikim të gazetares Eriselda Martini me përmbaruesin e çështjes na ka kthyer një përgjigje zyrtare e cila do të lexohet pas pak. Por çfarë ka zbuluar gazetarja brenda pak minutave që bie në kundërshtim pikërisht me këtë përgjigje që zyra përmbarimore na ka kthyer ne do ta tregojmë hap pas hapi. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjeta. Ditën e sotme për të orientuar sa më saktë jo vetëm juridikisht, që nuk mungon asnjëherë në këtë studio sepse kemi avokat, kemi opinionist, por edhe emocionalisht sepse ka lënë pasoja në jetën tënde të djalit, i cili të paktën sipas teje ditën e sotme të ka detyruar që ata që po na ndjekin, të gjithë teleshikuesit besnik të këtij emisioni, të mos shohim portretin e një zonje të vërtetë. Dhe për këtë do mvinte shumë keq, por ka qenë djali ai i cili nuk ka dashur që ti ta shfaqësh portretin tënd në ekran, është kështu? Po. Mirë, faleminderit. Me mua në studio avokatja zonja Nixhi Beqiri. Përshëndetje avokate, mirë se erdhe në këtë studio. Përshëndetje. Në krahun tënd Almida Xhaferi, si gjithmonë psikologja jone përhershme ndër vite tashmë. Përshëndetje, mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjeta. Përballë jush kam avokatin zotin Det Guri, opinionist i kësaj studio. Përshëndetje zoti Det, mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjeta. Do të flasim pikërisht ditën e sotme çfarë na ka bërë neve përshtypje që zonja në fjalë nga bashkëtesa për 2 vite me bashkëtuesin e saj, me babain e djalit 13 vjeçar, është larguar shtatzan nga bashkëtesa, nga banesa ku bashkëtonte dhe ka lindur e vetme dhe ka shoqëruar shtatzanin dhe lindjen e vetme duke përballuar sakrificat që gjithmonë gruaja shqiptare dhe nëna shqiptare e karakterizon forcën e saj. Megjithatë zonja Nixhi jemi pikërisht tek bashkëtuesi i cili ka kërkuar në gjykatë si rrallëherë heqjen e aftësisë, gjë që normalisht gjykata shqiptare e ka rrëzuar poshtë. Por si të duket ty kjo kërkesë e këtyre baballarëve shqiptar që nuk doën të njohin aftësinë? E para njërë suksese për këtë vit, sepse do më thënë mendojmë dhe dëshirojmë një kosish që t'jeni akoma me sukses.
të emisionit të jetë pranë njerëzve, t'i dëgjoj, njëkohësisht dhe t'i orientoj. Zonjës e cila ka ardhur sot në këtë studio, i them që është fati juaj që nuk ju ka përkëdhelur. Ju keni menduar se nëpërmjet dashurisë do të gjenit një zgjidhje të jetës tuaj, por ja që jo gjithmonë dashuria është, si thua, një zgjidhje. Është një zgjidhje, por nuk është një zgjidhje. Sepse në fund-fundit, edhe kur mendohet për një emër të madh siç është dashuria, në fakt njeriu arrin të zbulojë veten ku është dhe çfarë është. Në kuptimin që ju keni menduar që do të krijonit një jetë me atë. Po. Edhe prandaj dhe keni arritur që edhe të keni edhe një fëmijë. Po ja që në një lidhje të tillë që ka emrin e madh dashuri, jo gjithmonë ekziston në thelb dashuria, që do thotë ndonjëherë janë thjesht një interes i momentit, ndonjëherë është thjesht një ndjenjë, ndonjëherë është thjesht një lidhje, sepse njeriu shumë herë ose ajo që është e përgjithshme nuk do që të jetë vetëm dhe kërkon që të jetë në lidhje me dikë. Mirë, po kur nuk gjen njeriu që duhet, detyrimisht do kesh pasoja të tilla. Ajo që është shumë shqetësuese në Shqipëri, edhe ndoshta nuk është thjesht në Shqipëri, por është në gjithë botën, shumë herë meshkujt që hynë në lidhje nuk pranojnë produktin e asaj lidhje. Domethënë nuk pranojnë pasaj që mbas kësaj lidhje të ketë edhe një fëmijë. Ky është problemi. Edhe arrin dhe delin atë që thoni ju zonja Vis. Që... Ja, do ta nisim së bashku, është vetëm një koment i shkurtër, pavarësisht se u zgjat pak zonja Nexhi, jo vetëm për ju, por edhe për të gjitha tek shtatzania. Po. Sa unë kur na ndjekin. Megjithatë kalojmë tek Almeda, tek çështja e fatit, tha zonja Nexhi, nuk është përgjithëluar nga fati personazhi. Fatin e bën vetë njeriu apo fati na vjen ashtu dhe duhet i hapim derën? Në fakt ne psikologët priremi të besojmë në përgjithësi që fatin e ndërton vetë njeriu, po një dorë të mirë të kësaj ka përvoja e kaluar që ne të gjithë kemi patur. Eksperienca tona ndërtoi njeriu që ne jemi sot. Dhe njeriu që është sot do ndërtoi njeriu që ne do bëhemi në të nesërmen. Janë tre njerëz të ndryshëm praktikisht, ku thelbi dhe shpirti i gjithë secilit përbën atë tërsinë e unit njerëzor. Për mos të qenë kaq abstrakte, është shumë e drejtë shqetësimi që ngritet në lidhje me mohimin e atësisë. Baballarët përgjithsisht në momentin që refuzojnë bashkëshorten apo kjo e fundit i është drejtuar gjykatës për të kërkuar divorcin apo është ndarë nga një bashkëjetesë që nuk ka qenë e lumtur apo nuk ka përmbushur pritshmëritë, përgjithsisht meshkujt shqiptar apo burrat shqiptar kanë tendencën që dhe fëmijën ta projektojnë si fëmia e asaj dhe refuzojnë të pranojnë çdo lloj përgjegjësie që i lidh me ish bashkëshorten apo ish partneren e tyre. Është, mendoj unë, një lloj ndëshkimi që kërkojnë t'i japin një gruaje që refuzon të jetë pjesë e një marrëdhënie të sëmurë apo një marrëdhënie ku nuk i bën të lumtura. Meshkujt shqiptar kanë shumë vështirë të heqin dorë nga gruaja që shpesh herë trajtojnë si objekt pronësor të tyre. Nëse kjo pronë që ata e konsiderojnë definitivisht të tyre nuk pranon të bashkëjetojnë me ta, atëherë do ndëshkojnë edhe fëmijën pasi e shohin gjithmonë si të gruas. Mirë, do ta lejojmë zonjën në fakt të flasi vetëm pas pak për të marrë edhe opinionin e avokatit. Po, avokat. Atëherë pa i hyrë shumë kësaj çështjes së fatit, unë mendoj se fatin e kanë zgjedhur vetë që në fillim këta se kështu kanë filluar. Pra, ai fëmija është rritur vetëm me nënën e tij, nënën e tjetër, por më rëndësishme është fakti pse atë i fëmije, kësaj nane, nuk i bëhet e mundur zbatimi i vendimit të një gjykatës që ai fëmi të rritet të edukohet paktën me mirëqenien ekonomike që duhet ta paguaj babai i saj. Edhe një herë avokat, sepse më kërkohej linja drejt për së drejti nga gjykata e krimeve të rënda, me interes për publikun ajo çfarë raportoi Klodiana Lala nga gjykata e krimeve të rënda, një mendim ndoshta edhe të shkurtër për sa i përket kësaj dosjes ndarjes së 9 pandehurve nga ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, që me sa duket 2019-a, siç tha edhe kolega, do jetë po aq shqetësuese sa viti që u mbyll 2018-a për ish-ministrin. Po, unë mendoj që unë mendoj që ka ndjekur një rrjell normale prokuroria, që në momentin e pushimit të çështjes nga prokuroria e Katanias për ish-ministrin Sajmir Tahiri. Çfarë mendon se mund zbardhin këto dy letër porosi? Çfarë mendon? Mendoj që për këta të pandehur kanë zbardh çështjet dhe atje mendojnë të presin edhe në një provë tjetër, kështu që ishte e pritshme ndarja e kësaj çështje. Për mua si jurist ishte e pritshme një ndarje e tillë. Për të kthyer tek
çështja në fjalë, tek zonja. Unë, si që thashe dhe ma për para, unë mendoj që problemi kryesor i kësaj familjet është ana ekonomike, dhe njofja morale, se ligjore e ka njofë gjykata babajnë e fëmis, njofja morale, i cili duket rëndom në këto bizneset shqiptare, sepse këshu ka filluar lidhja si, aji, si duket që një biznes i vogël apo i madh, dhe kjo ka qenë që punoj se aty, dhe shpesh herë është ndodhin në këto në... Ndodhin edhe në përbote, që të jemi shumë realist, por edhe këtu në Shqipëri ndodhin me shumicë dhe pastaj nuk i njohin. Por problemi kryesor është që shoqëria dhe shteti shqiptar duhet të gjejnë mekanizma dhe forma të cilat të paktën fëmijës t'i garantohet e drejta ekonomike, minimalja. Nga përvoja juaj, avokat, ka ndodhur, për shembull, që një mashkull shqiptar, një burr shqiptar ka shkuar në gjykatë dhe ka kërkuar mohimin e atësisë vullnetarisht. Ka dhe raste të tilla, por si duket këtu dhe gjykata ja ka argjuar, sot është e mundur dhe gjetja e fëmisë është i personave të cilit e deklarojnë apo jo, sepse kryet në përmes ADN-s, për shembull, së fundi kam parë. S'ka kërkuar kryerin analizës ADN-s, fare gjykata e Gjirokastrës, thotë. Jo, e kuptoj, por format ekzistojnë. Kërkesa mund të bëhet, pra ka hapësirë. Ka pasur prova të forta të mjaftueshme që mund të bëhen. Bile unë së fundi kam patur vetë një rast ku e ke pasur një, në gjithë të vite një rast. Jo, kam patur një rast ku jemi detyruar ta njofim me anë të ADN-s. Me anë të ADN-s, po. Kemi patur një rast ta njofim. Të detyrojnë gjykata, pra. Ta njofim me anë të ADN-s. E ka detyruar gjykata dhe janë prova të njohura shkencërisht. Problemi gjithmonë thashë është ana ekonomike, sepse kësaj edhe mund të jetë parashkruar ajo pjesa e ekzekutimit të vendimit. Mirë, do flasim vetëm pas pak se do zbulojmë shumë detaje që më sa duket zyra punëbarimore ka shumë të vështirë. Thashë edhe një herë brenda ditës së sotme, duke ditur se do ishim në transmetim të drejtë për drejtë, zyra punëbarimore përmbaruesi çështje ka kthyer një përgjigje zyrtare, të cilën unë do ta lexoj pas pak. Por përpara se të shkojmë te kjo përgjigje zyrtare dhe çfarë ka zbuluar vetë gazetarja në pak minuta duke googluar në internet, bie në kundërshtim me atë çfarë përmbaruesi i çështjes ka dërguar si përgjigje zyrtare emisionit Me Zemër të Hapur. Gjithsesi, jemi së bashku Florentin për të folur për kalvarin e gjatë të një bashkëtese që me sa duket ka qenë shumë e mundimshme për ty. Por si furut i kësaj bashkëtese dy vjeçare ka ardhur në jetë djali i cili aktualisht është 13 vjeç. Me porositë të tij, ti nuk mund të apareqesësh portretin tek teleshikuesi, por gjithsesi teleshikuesi do mësoj historinë tënde, vuajtjet e tua, vuajtjet e një nënë shqiptare, e një gruaje të fortë. Si nisi bashkëtesa me babain e djalit? Si fillim kam vajtur punëtore. Ai kishte një bar kafe siç e ka edhe sot. Nuk është kaputur as restorant, bar kafe, hotel. Restorant, bar kafe, hotel. Po, syrin e kaltër. Po, po. Dhe më ka futur banakere, më paguan të 600.000 lekë. Banakere 600.000 lekë? Po. Në vjetra, në vitin? Nuk e mbaj më të vitin. Para se 3 vjetë duhet këtë para se të lindit djeli. Ju punonit... Nuk u paguva asë një herë atje. Ju punonit me qëfar orari? Se paga është rëndatë... Atje rinim në domat e hotelit në mbate. Pra, ti punoni non-stop dhe flie po. Në domat e këti hoteli, po. Edhe për të paguar nuk ose na pagojnë ndo njëherë, kisha dhe mbesën time, pas mbesën nuk e pagoj, bilesun i thash pasaj, pas që smip të lek, i thash mblidhme lek këti thash, tre muaj i thash, se unë ato lek i thash do që i babin tim i thash tiran për vizit. Dhe atje lindi e gjithdoj gjë, s'mora asin lek atje, kur kemi vajtur tek prindrit e mi, kjo i ka thënë që morëm dhe babin e qomë, e sola në tiranë, që e vizitova, se vuante nga zëmra, dhe atëhera i ka thënë që unë e kam grua, i ka thënë. Nuk i kështë adhën asë okej, në asgjë. Pa marë miratimin tënë, dhe pse kishit një raport së bashku? Unë isha që u bia kafe në një guzhinë, se prindrit e mi e tëjë në fshatë, dhe a ishte brënda me babin tim dhe me mamin tim, dhe kjo u thaj që unë e kam grua. Ishte e befasishme për të? Po. Kisha veshur një kanatire me ripa. Dhe kur futem në moment në dhomë, më thotë babi mua, hiqe atë kanatire me ripa, kur të të lejoj buri, kush buri, thash, atë rëmbeta. Sa ko kishit që kishit raport me ndesjush?
Dhe pse të erdhi e papritur? Nuk kishe diskutuar asnjëherë? E bëri ai një gjë të papritur, nuk pas vetë di, nuk e bëri sepse e bëri atë gjë, nuk sa e di. Sa kohë kishit që njiheshit bashkë dhe kishit? S'kisha shumë kohë që njihesha me atë. Mund ta themi paraprësisht, javë. 3 muaj. 3 muaj. As 3 muaj nuk se besoj, as 3 muaj nuk e besoj. Si do vijonte lidhja? Po, jo, kishim diskutuar dhe unë nuk e pranoja. Pse nuk e pranoja? Po se pranoja se ai ishte i divorcuar, ishte në një martesë, nuk e di kish bër divorc apo jo. Se di. Dhe nuk doja të merreja një burr të divorcuar. Po ti kishe nisur një raport me të? Jo, nuk kisha nisur akoma. Nuk kishe nisur asnjë raport? Jo. Nuk kisha nisur. Nuk kishe shkëmbyer pëlqime ndaj njëri tjetrit? Jo, absolutisht jo. Absolutisht? Jo, dhe kur më thoshte, i thoshte ja do ta lë punën. Më qetësohej një ditë, dy ditë, nuk më thoshte gjë, pastaj vazhdonte. Pra, të kishte propozuar po. Që të kishit një lidhje së bashku, po nuk pranoja, nuk refuzuar. Po, nuk pranoja. Pra të gjë nuk pranoja. U detyrua të vinte tek prindrit e tu? Po, pranoja dhe pretendoja më... U detyrua të vinte tek prindrit e tu? Po, me... Për shkak se baba ishte smurë? E, për shkakun e babait për atë ka ardhur dhe me atë tendencë ai ka thënë që unë e kam grua dhe atje ngel ca pastaj. Se nuk e kundërshtove? Ishe dakord në atë moment? Jo, ja thash, përse e bëre, unë të dua, filloj jo, të dua jo, ande jo këtej me ato të ti. Ne, se ngetë sa atëherë, se mi të zorë, se shdoj gjë, ta thua shë të prindrit, nuk ishte si bomë. Që atëherë vazhdoj... Babaja komunikoj që... Po kjo i kishtën që kemi lidhje, kemi rënda akord, i kishtë bërë mabet e ta mamë. Nuk mund të akundështoj do të babaj. Jo se më detyroj babi, se nuk s'kam se ta them atë, nuk më detyroj, po më vriste ajo imja. Dhe vazhdova pastaj me të atje, erdhëm në Tiranë këtu, vazhdova atje, ishte dhe i dhunshëm, ishte shumë. Në një farë mënyre... Që shumë i dhunshëm, shumë gjelos dhe... Në farë se dalim tek Duna, sepse Duna ka qënë momenti kur ju shtazanë, keni lënë në rëndin ku jetonit bashkë dhe jeni larguar. Dhe doja të dija në një farë mënyre... Propozimi që ky person bëri tek prindrit e tu, të vuri shpatulla pas muri dhe pranua, në një farë mënyre të pëlqente bashkëtesa me të, lidhja me të. Sa do që kam qenë me të, ç'është e vërteta nuk e kam dashur. Si ta kuptojmë këtë? Nuk se doja, si njeri nuk e doja. Që ndrova, u thosh janë në shtëpi prindërve të mi që do ta lë, më thosh që më është turp. Zdo të alësh, atë e zjodhe vetë, ku duhen se që edhe ngella atje. Ti vazhdoje... Kisha një fshataren time që punoja, vija ndej nga pylli në Surikal të randej, se nuk me linte të komunikoja me asë një asë telefon asë gjë, edhe më thoshtë ajo hajte të marun të këshpia, po në qëfëse vija atje, a i vinte atje, të dhunonte. Ajo jeton të në kakavi, se si se bepa ajo u bëj që më të qëvi atje me motrën time, se unë nuk e një fare këtë. Florentin, do doja shumë të të kuptoja, por ke qenë një grua e pjekur në atë moment, nuk mund të them dot as edhe një vajzë, dhe në fakt patë një raport me një person që nuk e doje, që ishte i dhunshëm, që të kishte izoluar, që nuk të paguante, që të shfrytëzonte në biznesin e ti. As mos paguaj as mbesën time, jo. As mos mbesën time nuk e ka paguar, as 100 lek. Po mund t'i dim arsyet, Florentin, pse rrije me të? Ndënje pasaj se hajde nuk e vështrova lekun se gjoja u martuam me njëri tjetrin, hajde të hapim familje, të krejim familje. Ju u celebruat asë? Jo, nuk u celebruam. Ju bëtë në ceremoni martesore? Kam një shpinë, jo, asë njëherë. Jo, asë njëherë. Kështë i thua martes? Asë njëherë. Ndoshtë a im provokon të më thoshtë të më abim celebrim, shpejt ako ma është, i thoshtë ja unë, nuk se vje për... Rëndësia të gjithë. Pra, të shpropozuar të bëje martesë ligjore dhe nuk është pranuar nga anë. Për celebrim, jo martesë. Po pra, martesa ligjore që e celebrim. Ndoshta e më provokonte, ndoshta nuk e kishë bërë ndarjen me të parë, nuk e di për këtë gjë, mos të gënjej kotë. A u bërë në njerë kurioza, ishe kureshtare të dije, kush ka qënë jeta e ti për parës e të njën të të? Jeta e ti, vetëm fjalë të këqia më flisin se nuk me lejon të që të... As të lafose shame njeri, as me punëtorët, as me një, me izoloj në hotel, më mbanë dhe mbyllur. Dhe ti nuk ishe e zonja në atë moshë të largëshe? Jo, nuk ishe e zonja i të largëshe, se ishte atje në stop. Ishe as izolim, unë jam darë me policime atë. Je darë me policime? Po. Si mbriti? Majti babim me brindarjen.
Si mbriti shtatzania tek ty? Ishte një shtatzanie planifikuar? Jo, shtatzanie planifikuar ishte nga ai, se mam, unë nuk ngelesha shtatzane, më ka marrë ka çuar doktor. Që të ngelesha shtatzane, në ajo që se më thoshe ma nuk bëm fëmi, donte fëmi, me pa tjetër donte fëmi. Ndërkohë që kishte fëmi të tjerë? Jo, kishte fëmi. Vajzën nuk ja dija, djalin jam mora vesh, jam sova. Pra, vajzën mund ta ketë 4-5 vjeçë më të vogël nga unë. Vajzën. 4-5 vjeçë më të vogël nga ty? Po. Ju aktualisht jeni 41 vjeçare. Po. Apo jo? Po. Pra, ka një vajzë, po më thua, mbi 35 vjeç? Po, po. Edhe të martuar dhe me fëmijë. Sa vjeç është ky person aktualisht e flasim? Duhet të jetë 52 vjeç, 53 nuk e di. 52, 53 duhet të jetë. Ju nuk dini as moshën e tij. Nuk e di të saktë. Nuk e di të saktë. Po si mund të dorëzohesh Florentini njeriu i cili të dhunonte, i cili të shfrytëzonte, i cili të izolonte? I kam mik për jetën e tij, si u dorëzon? I kishte ai kur ka qer, njëm ka kapur te dere motrës, më ka marrë një makinë, kam dalë në xhade. Me vrap, më ka marrë një makinë, më paqë qaja, më ka marrë, më ka shuan Gjirokastër, a i më ndishte me makina në mbrapa, të dere motrës më ka më mërtyre nga flokët në mbrapa. A ti u lërita unë, do li motra. Ki dëntuar pra disa herë të largoshe po, po. Dhe mba e shepen nga këj person. Njerë më ka provokuar, më tha do të ndajemi, po i thash, duaj, thash, në mirë kuptim. Mirë më tha mua bëjë robat gati, me temë si që është mua beti. I bra robat gati, nuk e mendova se më provokoj, dhe në dzirim, tha mua, se të qoj unë, tha. Okej, tha shumë që ti, të më qënë të të motra në Gjirokastër. Dhe pasaj më ka marrë, më ka kalë bundru. Mirë. Dhe ruaj në makinë dhe më ka vënë, dhe atë të makinës më ka vënë këtu. Në salon në hithë e plasur. Mirë, do rikthehemi Florentin, prandaj jam kodë zonja Nigji që në komentin e saj, tha për fatin e njeriut, është mënyra se si ne i dorëzohemi pra personit me cilin krijojmë një martesë apo një bashkëtesë, momentit se si i dorëzohemi dhunuesve tan, megjithatë do shkëputemi vetëm për fare pak, do ndjekim një hapësir të shkurtër të publicitare dhe do rikthehemi me shumë detaje të tjera tronditëse të kësaj historie. Në këto privatet më përpara, po tani vajt akoj që nuk punoj. Jemi në transmitim të drejtë për drejtë të nderuar miq, ashtu siç kuptohet edhe nga plani i madh i regjisë, jemi gjithmonë edhe gjatë hapësirave publicitare në diskutime me njëri tjetrin për sa i përket çështjes së ditës. Florentin, në fakt na ke tronditur të gjithëve, teksa ke deklaruar në këtë studio që ishe një grua izoluar dhe nuk e di se si e mbajtur në kushtet e izolimit nga partneri i cili të detyroi përpara prindërve ti pranoje kërkesës së tij, disa herë refuzuar të paktën siç deklaroni ju në këtë studio për të krijuar një marrëdhënie intime me të, ndërkohë që punoje në biznesin e tij së bashku me Ambeson dhe me persona të tjerë, e ndërkohë nuk je paguar as edhe një ditë. Ja. E ke kuptuar që në fillim pra që nuk ka qenë personi i nduhur, por do doja të dija se çfarë ke menduar ti në atë kohë për të arritur në atë situatë që arrite deri në momentin që ke qenë shtatzan dhe ke kërkuar ndihmën e policisë. Për të larguar se kërkova nga në momentin kur isha shtatzan, nuk e kërkova ndihmën e policisë, nuk doja të ndahesha. Po, të ndalojmë pak në momentin e planifikimit të shtatzanisë. Je detyruar sepse ju nuk më ka çuar doktor, ka qenë bashkë me mamin tim dhe me vllajin tim. Më bëri kontroll, më ka marrë dhe një kurë që të ngelesha shtatzane. Po. Kjo ka qenë shtatzania e tij. Ju nuk e doni të shtatzanin? Jo, se nuk doja personin. Se nuk doje personin? Jo. Personi e dinte që ju nuk e donit? Ja kisha thënë? Kur zgjeshim ja kisha thënë. Ja kisha shprehur. Në moment... Në inat e sipër? Po. Po nuk flisnit ndonjëherë të qetë ju të dy? Nuk kishit komunikim? Raport komunikimi me njëri tjetrin si ç'duhet? Kish momente që fliste qetë, kishë momente kur arrinim, se më shumë më arrinim atje tek ai hoteli, më thoshe ma i këbëj bukën gati, a i rrinë të atje tek lokalin, mbushte një godu i me raki, di unë që pinte a i nuk e di, edhe bëzinte qante pas taj. Nuk e di, asun se kuptova, dhe asun se kam kuptuar atë gjë. Kur more vesh që ishe shtatzan, qëfar përjetova? Nuk e qënë se nuk e dëshiroje shtatzanin. Jo, nuk e dëshiroja, vërtet nuk e dëshiroja, po prapë u ndjeva e lumtur për atë shtatzanin që do kisha një fëmijë dhe
çdo gjë e hodha pas krave, atëherë ndërpreu dhe dhunën. Nuk isha së dhunë, si kërëhoqi dhe atë xhelozinë e tepër që kish, dhe nuk doja të ndajesha atëherë. Në atë momente nuk doja të ndajesha? Jo, nuk doja të ndajesha. Po t'je larguar 7 zanë? Po, 7 muajshe. Dhe 7 muajshe nuk isha. Dhe ke kërkuar ndimën e policisë momentin e largimit? Jo, se kam kërkuar unë. Ndimën baba im, kish vajtur unë nuk e dija, ky ishim Gjirokastër, më kish çuar te prindri, se rinin Gjirokastër atëherë, dhe unë u çova i bra punët mamas time, baba im kish vajtur në komisariat. Edhe ky do vinte të më merrte, mua që t'iknim në sytë kaltër, të punonim. Dhe i the mamit unë, kush babi ka i kur për pension, më thotë mua. Në atë moment që do dalun të më merë të buri, vjen babi të gdera, më thotë mua të kërkoj në polici. Tani mua më shkoj më ndjatë e ka i, se thash kush e di, që mërë me në një refugjat me në një gjë këshu, të ka i më shkoj në mëndje. I thash unë, qëne unë në polici, thash. Më tha mua të kërkoj në policia, jo, nuk vinë polici, thash. Më tha mua do vinë të të marim me fort. Mua merë dizorë që të vinë të merë në ata me fort, vajta. Polici, po vajta, po nuk dija se përse vajta. Po atje nuk kam pranuar asë edhe një gjë absolutisht në polici. Qa nuk e pranuar? Asë dhunën, asë edhe një gjë. Se nuk dija të ndajesha, unë isha me bark të goja. Qdo gjë e më hova? Momentin që ke mbetur 7 zanë, kërkohet të ndajesha nga kjo njërin. Momentin që ti mbetë 7 zanë... Nuk dija të ndajesha. Nuk dija të ndajesha? Jo. Ndryshoj jetë atë? Nuk, ndryshoj jetë a ime, atë e ndryshoj vërtet, se unë prisja i në fëmi, të ngellëshja rrugëve si që ngella, me ato që po vuaj, me ato që kam vuajtur. Pasaj, kur erdi puna që unë linda fëmijën, prindrit e mi thoshin lere në martanitet. Deri aty kanë arritur prindrit e tu? Po. E kam lënë qunin në sosmura për vete në lindje, e kam lënë rreth 20 ditë mos më shumë në spital, kalovasin ti paralize. Pra si zhë grua, kërkoje të bëhesh e nënë. Por nuk doje që babaj në fëmijës të ishte pikërish personi që është aktualisht babaj i njëri. Tani, dërsa e kisha me atë fëmijën, unë gjdoj gjë e hodha pas krave, doja të vazhdoja një jetë tamam. Prindrit e tu të nëtuan që ti ta praktisje? Po. Që në spital fëmijën? Po, po. Bajta biles nuk fola një vit me ta nuk u bëra fare. Se do në një qëtëlja unë djalin. Sa muaj ndryshoj sielja e partnerit tëndë? Sa muaj ndryshoj? Që nga momenti... Që kur ngella 7 zanë. Që kur mbete 7 zanë dhe deri në muaj në? Deri sa unë kaloja shumë mirë. Sa muaj që ke qënë kur u largova? Tek 7 muaj që isha. 7 muaj që isha? Po, po. Si e përjetoj largimin nga... Kush, aja po? Aja. Unë ishtë qatë e prindrit, në atë moment në kalonim shumë bukur me njëri tjetrin. Se ka dhe të mira, ka dhe të këqia. Po kur e keqja ka qënë... Unë ishtë qatë e prindrit. Shumë e vështirë që në fillim, si me ndonë, se kjo njëri ishte... Për mua ishte shumë e vështirë, për mua. Për atë të mbasë, a i më... Unë polici fika fotadorën në gjep, fika telefonin. Se mi binde telefonin të rritë më merte. A i zdinte që unë ishtë janë policias, unë zdia se përse ishtë janë polici. Dhe në moment që dalë në koridor, se isha me bark të goja, u bëra keqë atje, më nëzorë në koridor. Dhe ndesë telefonin gjep, i themë unë jam komisariat, po iki, i themë. Ky filloj i ofendoj direkt. Nuk e di ku i shkoj mëndja. Për në ti, që atër ajo ishte ndarja. Kjo ishte ndarja, që ku mësoj që ju ishte në polici? Nuk u takova më... E lajmruat kur lindi djalin? E njoftuat? A e dinte... Ditën? E dinte ditën. Erdi? Ja. E ka par djalin? Djalin e ka takuar 3 vjeç, 3 vjeç e gjysëm. E kërkoj vetë? Po. Deri në moshën 3 vjeçare, djalin pyes të përdoj? Harova se ja kam çuar dhe kur ka qënë 7 muajsh, 6-7 muajsh. Ja kam çuar, ma ka kërkuar, po. Ja kam çuar, unë ka thënë merëm 2 ditë para në telefon. Ja kam çuar në Sarandë. Atër kishma një lokal të porti me qera se ishte dimër. Sa tje s'ka punë dimrit. Ja kam shuar djalin, nëse kam marrë vetë momentin, kur kam vajtur ati, kam thënë dile me rrët djalin. Ja kam lënë djalin, kam qërë me motrën, në moment del një fëmër, mori djalin, në atë moment i bërtit au me jep djalin, më duke si kur do ma merin. Zdoj ta mërë të dikush tjetër, e mori djalin e galasi, e hithë e këshu, edhe naj që se djalin e kam shumë të shëndosh. Më thamo e këtë shumë të dobe djalin, ma hodhi me ironi, nuk e di. Në moment që e mori e fëmëra, vajta i thash unë
në mdjelin tani, tha se lajmërova policinë, mora djelin dhe i ka unë. I vuri një 10 mishë djalit, ja mora 10 mishë një ahodha atje. Kaqë. Pra, e ka takuar dhe në moshë... Po, e kemi dërguar vetë ju, po, e kam qarë vetë, e kam qarë vetë. Gjatë kësaj periudhe, djali edhe pse 3 vjeçarë, pyeste për babaj, i tregoje diçka për të? Që në jetën e ti nuk ishe vetëm ti, po ishe edhe një person tjetër? Djalit nuk i flasë kur keq për babajnë, edhe sot e kësaj dite. Si ishe raporti sot i tyre? Ai nuk e bën djalin. Djali e do. Djali e do? Po. E ka takuar djalin, kur ishte 3 vjeç e gjysëm, e ka marrë me makinë, vinë të merë të dilte me të, mos të mja 3 herë, pasaj më kërkon të mua të dilja për drekë, unë a i dhe djali, unë së pranoja për vete, merë djalin dhe dilë, nuk e ndaloja djalin, sa do që nuk e pëtej gjë për djalin. Me mua s'ke punë, me qënë që është djali, se më kërkoj e hajtë bashkohemi. Ka kërkuar që po, më kërkoj, dhe kur undam, po, kisha frikë. Vetëm frika më bajtë, se do kisha, do isha këtër prapë. Pse nuk prinderoni në lartësi të dy bashkë? Pse nuk e ke dhe në shancin që të dilni të tra? Jo, nuk është si kam dhe në shancin atia. Nuk është bëri gjallaj. Sa po dhe the, që më kërkon të dilni të tre bashkë? Më kërkon të se do në të bashkoheshim. Aje në moment, kur vite ta kon të djalin, aje nuk i pëte një gjë, se të pjëste që kini për të ngrëna, apo s'kini. Asë dhe njerë, që doja unë atë drekë, aje do në të mua për atë drekë. Nuk kërkon të djalin, me sa që pashun. Pra, Florentin, ti e ke kuptuar që synimi i ti, apo fiksimi i këti zotërie paske që në ti, dhe jo fëmija. Jo fëmija. Unë i thosha, mere djalin, nuk e andaluja, mere djalin edhe, deli, thosha. E ka marrë djalin dy erë, në një orë, i ka marrë dy banane, dy kose me fruta dhe kaqë. Nga se kishe frikë në qofë se ju të tre bashkoheshit dhe kryenit aktivitetin si prindër, dhe shumë mirë mund të asjarohet zotrinë, që raport me mua mund të mos keshë dhe jemi vetëm prindër dhe jemi të tre bashkë. Në darjen e kam suar për policinë, se me ndonë të se që va unë policie kam suar kur ishte djali 3 vjeç e gjysëm, që e bëm prindrit e mija të gjë. Si vepruan ashtu prindrit e tu, i kupton sot që e vetë nëmë? Prindrit? Se nuk që i vendosur që të merte asë një shtëpi, me ndonin se do ishte i dhunshëm si që ishte më përpara, tani këshu me ndoju. Sa i mirë cilë e me ata. I ke falenderuar prindrit që ke shpëtuar nga kjo njëri ka që dhunshëm, edhe pse në momentin... Edhe i falenderoj dhe si falenderoj. Edhe i falenderoj dhe si falenderoj. Edhe i falenderoj dhe si falenderoj. Se vajtjet janë të kunë, si janë të kasë. Si vendosë mardonjet me prindrit, se një vit nuk e pasë farë kontakt me ta? Nuk flisja farë. Po sot si janë mardonjet tuaja? Të ftohta. Të ftohta. Dhe ti po e përballon gjithë shka e vetëma? E vetëma. Rinë në Gjirokastër? Po. Ke gjetur punë? Ja. Sa? Kam vajtur të kave bashkis, edhe ajo gjinjen, më mashtron dhe më thoshte për një javë, i që gjë. Pra shkuat ke zurat e punësimet? Në bashkët e kajë bashkisë. Ndërko vetë ke kërkuar në biznes privat? Pas ndime ekonomike, më futën 3 muaj ndime ekonomike, ma prejmë prapë, 29.000 lekë më bënë. Po të kë bizneset private të Gjirokastrës? Kam vajtur në bizneset private, djalin e lija rrugve, e rejhin tjerës ishte i vogël, edhe lidhur kam qënë me një fëmije vetëme. Në të më thuar, si ke përbaluar këto 13 vite? Me to zori. Punoja njëherë në një kazino me dy turne. Ndo njëherë? Jo, jo, punova. Punova me dy turne, një orë vja në shpi. Sako? Mos tem një 8 muaj po. 8 muaj? I kisha djalin të vogël një 4 vjeç. A që kisha 4 vjeç. Me dy turne. Se kisha qëran. Pra ti e vazhdimisht në kërkim të një punë dhe nuk ke mundësit punësosh? Jo. Nuk ka. Tek privati, Gjirokastra është për punë shtë në Sarandë, do shta? Jo, në Sarandë nuk duhet vete. Sa? Po ati është aji nuk së mund të vete afrë. E ke frikë? Jo. Mirë. Ju drejtove gjukatës në vitin 2013 dhe ke kërkuar pensionin ushqimor. Po. Ndërko zotëria refuzoi ta njën të atësin në gjukatë, ka kërkuar. Po. Qëfar ndodhe? Donë të ta ishtë të atësin e fëmijës, bën një gjyqë me një uristë, dhe nuk e fitoj, nuk e hoqën, nuk e ishte.
Kur e nuk e hoqi gjykata. Procesi gjyqësor, çfarë ndjeve Florentin që ai kërkon të të Nuk ai nuk erdhi vet. Nuk erdhi as. Jo. Ai ka ardhur vetëm 2 herësh bëri gjallë kur më pushoi çështjen ky dosti. Nuk e mbaj mbiemrin i mbaj. Ai u fut me gjyqtarin andej, unë andej dhe gjyqtari mua nuk më ka lënë të flisja fare në sallë. Shikoj që djali mban mbiemrin tënd. Po. Po, mbim në ajse a ipte. Dere nuk e ka njohë. Kur e kam lindur djalin... Gjukata vërën dhe thanat e faktit. Paditësi është beqare dhe nga një mardhënje jashtë martesore bashketese me të paditurin, ka lindur fëmijën dhe mbiemrin tuaj. I miturit datë lindjes, nuk po e themi, është regjistruar me atësin e personin në fjalë përsëri, emrin e zotris nuk po e them. Paditësi është gjetur në kushtet të vështira, është detyruar të kërkoj padi, detyrimin e të paditurit për të paguar detyrimin ushqimor ndaj të birit. Por ndërkohë, për këtë shkak i padituri ka detyrimin për ushqim ndaj të miturit për shkak se ndërgjyqësit nuk janë bashkëtesë ende apo të lidhur në martesë. Çfarë ndjeve kur ai e kërkoi heqjen e Ta pyeta edhe më përpara, vetë arritet të komunikoje me të? Ja. Po pse? Ai s'komunikon asë. Sepse ti... Ai ishtë barbar në goje. Dhe unë kërë kam lindur djalin, i kam vërë në emrin e babajt dhe mbi emrin e babajt. Dhe mua djalin nuk ma registron të njeri dhe do vinte për qërë dhe s'ma merte asë një. Kam paguar 500 euro që kam këthyër në mbi emrin tim djalin. Në mbi emrin tonë? Po. Në martanitet. Por të qënë e qartë, ose dhe avokati e shtu. Në më thëmë, baba i fëmijës nuk e ka njohur atësin që në fillim. Por gjëndja civile, kër shkoni ju e registroni, natyrisht që dhëtë mari miratimi dhe të babaj, të atis të fëmijës. A i nuk e ka pranua, ju e keni lëmë pa registruar dhe atër e keni paguar këtë i gjobën që thoni ju, 500.000 lekë të vjetra. Që këtë në mbjemi në tim. Po, në mënyrë që të registruar shtëpia. Që të registruar fëmijën. Por të qënë e qartë dhe për të tjere. Pra, jemi në kushtet kur babaj fëmijës nuk e ka njohur atësin asë njëherë. Jo e ka heqë, por nuk e ka njohur asë njërë atësin. Nuk të kushe. Zonja e kishtë e registruar në fakt. Po. Nuk e kam pranuar, sëpse s'ka pranuar atësin babaj. Në kërkon të certifikat që ta registroja atëherë. Zotria në gjenja civile. Ka kërkuar pak në përshmërin absolute të aktit të lindjes. Pra që në aktin e lindjes, zonja e ka ditur se kush është babaj dhe e ka registruar. Zotria kërkon pak në përshmërin. E ka deklaruar, por nuk është registruar. E ka deklaruar në gjendjen civile, duhet gjendja civile kërkon që babaj fëmijës të japi pohimin, nuk e ka pranuar atësi në fëmijës, mbetej i pa regjistruar fëmija dhe ju prandaj, keni paguar dhe detyrimin, gjobën, që thuet, penalitetin për këto vones në regjistrim. Sepse normalisht, ku nuk e pranon babaj, ati fëmijës, ju të tjepnit mbiemrin të uaj, ose s'kishe rrugë zgjidhje tjetër. Kurse ju emrin, nja kini lënë me emrin e babajt. Me gjitha të kjo është një vendimi i gjukatës në 2019-2013. Si babaj, a keni vonë emrin? Jo, kam lidhur unë emrat, emrin tim të babajt vetë dhe djali. Se Florentina... I ke vonë emrin? Në mund të mos përmëndin emra, asë djali dhe asë të babajt. Kur ke dhënë babajn e fëmijës? Po, emrin e babajt fëmijës. Po, me emrin e plot. Me emrin dhe me mbi emrin. Pasaj, kër pagove i gjobën, së si shpranua registrimi, i ke lënë emrin e babajt dhe mbi emrin tim. Oke, është e qartë tani. Oke, ndërko, le të ndalojmë të gëzonja në fjalë, sepse kemi pikërisht të vendimin, që në 2019-2013 vendim për lëshimin e urdrit të ekzekutimit. Pra, gjykata vendosi që zotria të pagonte detyrimin ushqimor. Sa është tarifa që duhet paguaj zotria muaj për muaj? 150.000 lekë në muaj. 150.000 lekë të vjetra. Po. Nuk pati kundështime nga zotria për këtë shifër? Ai nuk u bëj gjallë asë njëherë, tani u për, në 2017. Në 2017. Nuk vinte prasë edhe një gjë. Në fakta, ajo çfarë na ka bërë për shtypje dhe kemi rreshtuar janë pikërisht urdhrat e ekzekutimit të një pasnjëshme dhe vendimet që janë marrë deri në penalitet nga 2013 deri në 2017. Dhe në 2017 ka paguar nga shtatori deri në dhjetor, vetëm 4 muaj. Ka paguar dhe më pas për sëri dhe 2018 kaloj kështu, por ja që jemi në ditët e para të 2019. Një vit ka që paguan. E 19. Pra ka një vit që paguan. Vetëm ujore.
të gjithë vitet e prapambetur. Muajt e prapambetur tek përmbaruesi, unë s'maj për nuk mbaj fare përgjegjësi, më thotë tani se në fillim më tha që ti marr. Më soll ndryshe. Pastaj më tha unë nuk mbaj përgjegjësi për ato të prapambetura, tha. Më thoshte në muajin maj do ti marrësh, në qershon, korrik, në gusht, tator, deri në tetor më mbante përmbaruesi me shpresa. Merja rrugën me gjithë djalin në Gjirokastra në Sarand. Përmbaruesi zinte lokale të radh. Unë ulesha e shikoja e bia telefonit nuk ma qonte me i the një mesaj që jam në gjykat, në një gjyq. Dhe i thash që do vetë të emisioni me zemër të hapur, më tha mos i kotë, më tha mua se bim për shonë. O djegësh vetë, më tha. Pra, i ke njoftuar që do njësh pjesë këti emisioni? Dhe atë dhe ish burin. Edhe ish burin? Po, po. Në faktë... Ju thoni ishburin, ndërkohë që ai ka qenë bashketuesi. Bashketuesi i juaj, gazetarja Riselda Martini ka folur me personin në fjalë, nuk ka pranuar të jetë pjesë e këtij emisioni dhe pse është njoftuar nga ana juaj dhe nga ana jon. Ne në këto momente do bëjmë gati këtë lidhje të drejtpërdrejtë telefonike me zotrin, që nuk e dim a do pranoj në fakt edhe kërkesën time live dhe të drejtpërdrejtë nga kjo studio. Në presim pak çaste sapo regjia të bëj gati të lidhje të drejt për drejt telefonike me personin në fjalë. Më pas do dalim të gjitha këtimet. Alo, për shëndetje? Alo, për shëndetje? Zotria është në lidhje të drejt për drejt telefonike, nuk flet. Alo, për shëndetje? Për shëndetje? Zoti Fatmir, jemi drejt përse drejti në ekranin e televizionit News 24, në studion e emisionit me zemër të hapur. Në fakt, zotria ka hapur telefonin e ti, dëgjohet zhurmat, dëgjohet gjithë shka, vetëm zëri zotris nuk dëgjohet. Atëre, provojmë pak më vonë. E mbyllim këtë lidhje të drejtë për drejtë, për sëri refuzimi. Më mori dhe mua në koridor kështu bënte. Me privat. E dhe gjatë kohës që ju njështë në pritje për të në studio? Po, po. Në dhoma tonë atë... Më mori me privat. Në linë private dhe po kjo zhurmë. Pra dhe gjonte, nuk fliste. Vetëm malë, ose unë janë një zëri. Keni komunikuar me zotrim. Si? Kur është era e fundit që keni komunikuar? Era e fundit është para 4-5 muajsh që i thashon për lekët dhe më tha muaj që do vendos njerëz të paguaj njerëz të vrasin. I thash unë, okej, thash edhe unë të vetë të bëj një denacim, i thash. Unë të kërkoj, i thash, vajta të ka i, i thash këtu këtu, me ishte drejtori i krimeve, nuk e di kush që atje. I thash, më tha mua, për dokumenta e këshu, s'ka gjithë, thash e i bën nga inati, i tha. Nuk se ma morën për bazë. Nga 2013 dhe deri në 2017, do doja të ishe e sinqert me ne, sepse kam dy këthim përgjigjesh, edhe nga zyra përmbarimore si institucion, edhe nga vetë përmbaruesi i çështjes. Në fakt, ju keni kërkuar ndë njëherë të tërhiqni një dosjen, bie zilja. Presojmë që kësaj radhe zoti Fatmir të përgjigjet. Alo, për shëndetje? Urdo? Për shëndetje, me zotin Fatmir flas? Urdo, e kush jemi? Jemi drejt për së drejti, zotin Fatmir, në studion e emisionit me zemër të hapur, unë jam Evisa Meti, drejtuese e këti emisioni. Po? Si që ka njoftuar edhe gazetarja, por edhe bashketuesja e juaj, zonja Florentina, jemi pikërisht në këtë studio për të folur për detyrimin ushqimor që gjykata ka vendosur që në 2013, përsa i përket detyrimi që ju keni ndaj djalit tuaj, 13 vjeçar aktualisht. Po? Ju keni një biznes, apo jo? Jo, jo, ma kam prishur. E keni prishur biznesin, sepse unë kam ekstraktin e regjistrimit tregtar dhe të dhënat e subjektit person fizik. A i më pyete unë të përgjigja, me respekt të misionin të përgjigja. Unë e kam aktiv, zoti Fatmir, unë e kam aktiv ende biznesin tuaj. Po mirë, më mirë, ti e ke aktiv, ti pyet një herë. Ja, është një dokument që po e shohin të gjithë, ata që po na ndjekin. Unë e kam aktiv biznesin tuaj. Në radhë parë nuk do i bëte ideja të më dekonspirosh emrin mua në emision, sepse unë jam familjar, jam me dy fëmijë. Të lutem, ti bëj emisionin, unë kam respekt për emisionin, bëj emisionin.
Dhe jo po ti përballa atje ke një mashtruese që të gjenë. Zoti Fatmir, më duhet të lutem. Në bazë të flasim, në bazë të vendimit të gjykatës. Po. Unë paguaj 5 € ushqimosh çdo muaj. Kaq. Që nga kush vit? Pastaj të drejtë më ekspozosh në emision nuk ke të më ekspozosh, unë jam me familje, jam 4 veta që mbaj përsipër. Zoti Fatmir, të drejtë më ekspozosh në emision nuk ke. Zoti Fatmir. Privatësinë time nuk ke të drejtë ta nxjerrësh në emision. Zoti Fatmir, po të përmend edhe një herë emrin. Në Shqipëri ka shumë Fatmir. Të lutem edhe një herë, mos sepse unë as emrin tuaj, as fotën tuaj dhe as gjithçka tjetër. Të lutem, ke një vendim gjykate të zbetoj, ç'të thotë të gënjen. Ç'të thotë të gënjen, ta të siguroj unë dhe unë të vi atje ti, të takoj personalisht, ajo të gënjen. Të siguroj unë dhe autoritetin tim do të vi unë Tiranë të takoj. Po ne juftuam dhe ju nuk erdhët të... Po më sot, ku më more, para 20 minutash më tema. Po pra, por ndërkohë mund t'ishe shumë mirë në lidhje telefonike dhe mund t'na sjaronit. Për çfarë ka gënjer zonja, jeni gatshëm të ma thoni sot. Për çfarë ka gënjer zonja dhe është këtu për t'u ballafaquar me ju? Të gënjen. Unë kam një familje të mrekullueshme, ai që i gabim njerëzor që është bërë me mua me atë, dhe ç'të thot, jo dhun, jo ashtu të gënjen, unë të përgjigjem para kujdo autoriteti shtetëror. Ka i vendimun paguaj një pension ushqimor. Çfar do ajo? Çfar do? Do të shkatorim familjen? Do të më shkatorim mua familjen? Se këtu është qëllimi i asaj, të më shkatorim mua familjen. Se ma ka thënë 1000 në telefon, merë e shanë, me lojë lojë, atë gojë që ka, ajo është duhet jetë më nderuara. Po ajo gojën që ka, ajo nuk mund të akësë gojën më të ullët, që ka bruzu i të kësot. A merë e shanë 500 € në telefon. Merë e shanë 500 € në telefon, na në libri shpisë, këtër. Vëdhe atë djallin e më shanë. Vajzën e më shanë, djallin e më shanë, të tëra të dhajët, pysin një rokasë në mënyra të juaj, si me gjeni emision, pysin se që thonë për atë, që thonë për mua. Mirë, atër e të tuam, zotërinë të emisionit, në nderim të emisionit, nuk du dalin këta persona të ullin atë emision, se aje që emision i madhë. E unë nuk jam hipokrit, unë vijë, ku të duash tjetë të balafajtër e mund. A ka një vendim që kate dhe unë paguaj, qdo muaj 15.000 lek të rejanë në muaj. Po që nga 2017, apo jo? Ku është problemi tani? Problemi ku është që unë do të më shkatoj familjen mua? Jo, mua më vjen mirë për sinceritetin që ju treguat. Ishte një gabim njerëzor, thoni ju, edhe pse keni pasur një familje dhe keni një familje. Familjes tuaj i kërkojmë gjithë në të transmetim të drejt për drejt, është ruajtur i gjithë anonimati familjes dhe i juaj. Zotri, gjithsesi, do ndalojmë tek pasojat e këti gabimi që ju quajtët. Në 2013, unë kam vendimin e gjukatës, urdrin e ekzekutimit për vendimin e kësaj gjukate. Ndërko që zyra përmbarimore nga ka këtyre përgjigjen që ju keni filluar të paguani nga 2017 shtator e në muajt në vijim. Ndërko që keni paguar shumë pak muaj dhe kam betur muajt të cilat nuk i keni paguar nga 2017 në 2013. Këto muaj që do të loni të paguani? Këtë shpjegoj ju? Të shpjegoj e mund? Po. Shto proces gjithësor, ati është bërë si kur unë kam qenë një shtetit, nuk kam qenë një oftuar. Po të shikosh një oftimet, ati një shtetit, unë duke qenë në Shqipëri. Po të shofësh kalimin e kufirit, unë nuk kam kaluar në kufirit më tepër nga 3 herë në 20 vjetë. Ati është bërë një mashtrim me atë avokat që ka jo, është bërë një mashtrim ati, sepse mua nuk më ka arras një oftim që unë të para gjithë një gjykatë. Po pse nuk e kundërshtuat kur e mësuat, zotri? E kundërshtuat, po që janë njështë da këta, po e ke pas qatë bejtësi e mund të keshë në Qipëri. Tu për një gomari mashku me barë me këtërizoj. A keni kërë? Andaj unë kam një rekurs që kam bënë gjykatë lartë, ajo e vendosë të gjithë. Si mund të më vëj mua, të më kargoj mua, nuk vëj Samara, nuk ma vëm të Samari mua. Ju e pohoni publikisht të paktën sot të bëj një pyetje që ju jeni babai i djalit 13 vjeçar? Jo, s'është ka pas në atë moment ka pas një lidhje me një tjetër atë që ka një. Ka pas një lidhje tjetër, ajo pa atë është shkaku, pa ajo do të tambuloj, do të ma vëj mua Samarin. A do të ma vëj mua Samarin, ka pas një lidhje me një që ka pas një lavazh atë në Gjirokastër. Unë sa di jam se va vite tani vale 14-15 vjet. Por lenje që nuk është si njerëz, se unë jam shumë njerëzor. Unë jam shumë njerëzor. Se nuk e kemi analizat e ADN-s për të ditur në qofë se djali është i juaj. Tani, në aspekt e misionit, unë të përgjigja. Oke. Më të tute pasaj, i cakton drejtësia. Atere, ju presim një ditë tjetër të vini në këtë studio, si që keni deklaruar, të bëjni pjesë e studis e misionit tonë, dhe ndërko, përbalë
Florentinës apo jo në këtë studio, do ta vendosim bashkërisht se çfarë do bëjmë në emisionin tjetër. Unë falenderoj. Unë jam e gatshme që të përballem me atë surrat. Jo, të lutem pa ofendime, ose nuk ka ofendime. E ka ai super mashtrues, i të tërë. E prisim zotrin se ka të drejtën. E ti kërkon të ai ashtu mashtron në çdo vend. Telefonike kërkon të jetë në një ballafaqim të drejtë për drejtë në këtë studio vetëm me ty, do ta vendosim. Unë jam e gatshme. Unë jam shumë e gatshme. Ne kemi krijuar probleme sepse zotria pas. Ai është i shkatëruar nga familja, ashtu ka qenë tërkohën. Mirë, e falenderojmë zotrin, faleminderit që ishe në një lidhje të drejtë për drejtë me ne. Një hapësirë shkurtër publicitare, është përmbysur e gjithë situata në këtë studio me njëherë mbas ndërhyrjes së zotrisë në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi se kush është komenti i të ftuarve. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, po shfletohet i gjithë dokumentacioni që ishte pak çaste më parë dhe ju e pat të detajuar edhe nga regjia. I shumt ajo çfarë kërkonim të shfaqnim për publikun sot, megjithatë ka marrë rrjedh tjetër. Emisioni me zemër të hapur do t'i japim mundësi zotit Fatmir në ditën e vijim të jetë në këtë studio, ta dëgjojmë edhe zotin Fatmir për sa i përket pohimit apo të mohimit të një historie që me sa duket ai e quajti një gabim njerëzor, pas ka një familje, ka pasur një familje, nuk duam të prishim familjen e askujt, paktën ne në studion e emisionit me zemër të hapur gjithmonë e përçojmë këtë mesazh tek teleshikuesit, duhet të ruajtur familja së syt e ballit, gjithmonë japim mesazhe, domethënse që familja është baza më e fortë e kësaj shoqërie. Gjithsesi Almeid, çfarë të bëri përshtypje nga ballafaqimi i palëve. Kërkoi zonja Florentina, por me sa duket edhe minutat nuk na mjaftojnë. Mendimi i parë që pata në mendjen time teksa dëgjoja historinë e njohjes së zonjës me zotrin, sigurisht ishte një pikë pyetje pasi zonja referoi që asnjëri nuk ka njohur familjarët e zotris, prindrit, apo të ishte zyrtarizuar marrëdhënia. Pikë pyetja që pata në kokë ndoshta martesa që ka patur zotria nuk ka qenë e përfunduar, kështu që kjo lloj ndërhyrje ndoshta hodhi dritë mbi këtë pjesë që nuk u kuptua qartë, vetëm me versionin e zonjës. Megjithatë, Evis përfitoi nga rasti dhe nga ky emision që të bëj pak një apel për mënyrën se si ne i rrisim vajzat dhe se si ja dorëzojmë burrave më pas. Teksa rrëfente historinë e saj zonja, një detaj më shokoi kur tregoi që kishte veshur një kanatiere atë ditë dhe babai thot do ta heqësh atë kanatiere dhe do ta veshësh vetëm pasi burri jot do ta lejoj këtë lloj veshje. Që këtu jepet mesazhi një burri që ka të drejtë ta dhunoj, ta trajtoj si pronë këtë grua, ta keq trajtoj, ta sklavëroj. Ndoshta është ky mentalitet që në 2019-ën absolutisht duhet të ndryshoj. Prindi nuk ka të drejtë apronësie në fëmijën e vet dhe nuk mund ta trashgoj apo ta shesi si pronë tek një burr tjetër. Alarmi i dytë është çdo grua që denoncon për akte dhune ndaj bashkëshortit. Sigurisht që duhet të rreshi vëmendje në institucioneve përkatëse dhe ndoshta lind nevoja, nuk e kam thënë asnjëherë, po gjejmë kaq shumë gra që dhunohen sistematikisht për vite dhe vin tek emisioni me zemër të hapur për të rrëfyer një jetë që ka formën e një tragjedie. Ndoshta lind nevoja që të ndërtohet një task force që do monitorojë këto gra që denoncojnë institucionet apo në policinë për katse dhunën që ato asistojnë. Lind nevoja që gjykata që jep urdhrin e mbrojtjes të ngrejë një grup monitorimi që mund të jetë psikologu, punonjës i policisë, që do ta monitorojë këtë grua me qëllimin për të parashikuar dhe të parandalojë një krim të mundshëm. Jemi në fillim të 2019-ës dhe bilanci grave të vrarë nga dora një burri është i frikshëm, është tragjik. Ndoshta lind nevoja që të merren masa për të parashikuar sjelljet katastrofike dhe lind nevoja për t'i parandaluar ato. Ardha në këtë studio e zotrisë për të rrëfyer, mendon se do ta kthej 360 gradë mendimin para pra këtëndin, sepse ndoshta kemi të bëjmë thjesht me atë gabimin njerëzor që e quajti zotria që ka pasur një familje, Florentina ka qenë në dieni apo jo, nuk ka rëndësi. Një gabim që ka ndodhur në një marrëdhënie. Absolutisht që këtu nuk kemi të bëjmë me një person që është puritane dhe një person tjetër që është tërësisht i fashëm. Sigurisht që të dy personat kanë ndjenjën e tyre të fajit, të përgjegjësisë apo edhe të ndjerit viktim të një marrëdhënie që nuk funksionon. Zonja, nuk kanë bashkëtuar 2 vite,
Absolutisht është një kohë mjaftueshme për të njohur personin që ti ke përballë, por nëse ne bashkëtojmë në rrethana të jashtëzakonshme ku jemi tërësisht të izoluar dhe marrë të mirëqen versionin e zonjës këtu, është pak e vështirë që ti të njohësh për te kontekstit që dikush që të mban të izoluar të lëqë ti të shohësh. Po në qofë se zonja nuk ka treguar të vërtetën dhe e vërteta... Absolutisht kjo do kthente 360 gradë si çfarë ne i bëjmë këtij emisioni. Jo, flasim për ato pretendime që ka zotria. Ajo ishin tragjedi. Kur flasim për një gabim njerëzor, sigurisht që përgjegjësia ajo nuk ndalet vetëm me kaq. Fëmia nuk mund të quhet një gabim njerëzor. Kështu që lë me përgjegjësitë të kaq. Lidhja gabim njerëzor sepse me sa duket për fëmijën ka të tjera pretendime zotria. Pasojat dhe përgjegjësitë prindërore nuk duhet të stopohen këtu thjesht me fjalën. Kalojmë tek vendimet e gjykatës. Faleminderit Almen, me sa duket do ta kemi komentin pak më gjatë kur të jetë zotria në këtë studio përballë njëri tjetrit. Zotria s'bet ku do anoj. Kur i ditur ose që ta shikosh zot zotrit vi këtu në studio. Ta shpresojmë, e kërkoj live publikisht. Me... ne do bëjmë, ne nuk detyrojmë njerëj me zor, ë. Normal. Tash unë tentova që ne të bindeshim të gjithë që zotria nuk ka pranuar të jetë lidhje telefonike. Mirë, pa e ofenduar zotrin se nuk të ka ofenduar. Unë them atë dhe ai s'është me familje dhe s'është. Atëherë zonja Niti, zotria thotë që vendimi i gjykatës është marrë në mungesë, po nga 2013-a, kur zotria u detyrua nga zyra përmbarimore në 2017-ën, të filloi dhe të paguaj detyrimin ushqimor, më lind pyetja, pse nuk e ka kundërshtuar ky zotri vendimin e gjykatës që është marrë në mungesë të ti, në qofë se gjithmonë është marrë në mungesë, dosjen e keni në të rrisë? Unë kam vendimin e gjykatës dhe faktikisht vendimi i gjykatës, i cili një, pasi është bindur se është baba i fëmijës, një dhe të drejtën, e babaj të fëmijës, të atit fëmijës, të paguaj 15.000 lekë. Se është bindur gjukata? Ka dhënë detaj e zënjën e gjithë? Por, nuk jep detaj, vese thotë gjukata është e bindur. është e bindur, por nuk jep detaj. Pra, kanë qënë provat e mjaftueshme? Por, tani, në në lindë një dyshim i madhë, sepse gjyqi është bërë pa pranin e atit të fëmijës. Ju keni pretendimin që nuk vinte. Ai ka pretendimin. E ka marrë unë personalisht telefon. Ai ka pretendimin që nuk është lajmëruar. Prandaj dhe siç tha zotëria në studio, në telefonatën e tij, ai ka bërë një apel, ka bërë dhe rekurs dhe çështja është në shqyrtim në gjykatë lartë. Dhe kjo është një situatë të rëndë që vëmendje që në raste të tilla që kanë të bëjnë me jetën e fëmisë, gjykata lartë nuk ka pse t'i lëjë në radhë këto çështje. Kras me gjyqet e tjera që kanë bëjnë o me pronat e tjera, sepse vihet në pikpyetje jeta e mirëqenia materiale e edukimi i fëmijës. Kështu që kjo ne nuk e dim objektin e rekursit, zonja Nexhi, por në qoftë se objekti i rekursit në gjykatën e lartë që zotria ka dërguar nëpërmjet avokatëve të tij apo edhe vetë personalisht, është pikërisht mosnjoja e atësis. Çfarë do të thotë që ky zotri nga 2017-a, muaj që ka bërë pagesën ushqimore, do t'i rikthehet mbrapsht dhe ato të prapambeturat nuk do t'i paguaj? Atëherë, çfarë ndodh? Që në këtë studio na doli një dilemë e madhe, se në një moment saktuar zotëria pranon që ka qenë një gabim njerëzor ose si quhet një aventurë, por në të njëjtën kohë pasaj në fund hodhi hipotezën që mund të mos jetë fëmia e tij. Kështu që ka një debat të madh i cili pritet që të sqarohet vetëm nëpërmjet, si thua, provave, nëpërmjet një vendimi gjyqi për të qartësuar dhe më mirë. Ne shumë mirë sqarua dhe ju, ne nuk hym, dhe prandaj dhe nga tregimi juaj mund kisha bërë shumë pyetje për të provuar, domethënë se si funksionojnë këto lloj lidhje. Ajo që duhet të dini ju dhe që duhet ta dinë të gjithë ata që shikojnë një emision si ky emisioni me zëmër të hapur është që natyrisht aventurat të tila kanë kosto, që do thotë kanë pasoja. Zotëria sot të fletë që ka një familje dhe do të ruaj, dhe shumë mirë bënë. Edhe këtu ne nuk e prekëm, sepse duhem që mos prishim dhe 4 personat të tjerë. Por ama, për para duhet ta kishë menduar me kohë. Mund të flasë. Mund ta kishë menduar me kohë që nuk ishte pse bënte një lidhje kur kishte një martesë tjetër. Jo se të imam ku firin e. Por, reziku kosto është mbi ju. Ja, ta të gjithë zënja një gjithë që ka. Aji nuk është me familje dhe sot e kësaj dite dhe veç këti fëmije që ka me mua, ka dhe një fëmi tjetër. Atere... Aji merë fëmra dhe bashketon. Lasim vetëm në raport me ty, asë të familjes me dy fëmija, asë të fëmijes tjetër. Nuk është me familje, lesë të qëta. Sëpse prekim interesat të gjitha tyre që një gjë është për ju dhe për gjitha ta të tjerët. Atere kur e ke kuptuar, se nuk mund të rish me njërit, bërës dhe një fëmi kur nuk e di se kush është. Më mduket pak absurd dhe kjo, sepse nuk flitet për vitet 50, apo për vitet 70, bëm fjallë për lidhja e fëmis tuaj ka qenë në 2005.
Në më thënë që, si thua, qytetrimi sa vjen përsosë dhe në Shqipëri, mjetet informimit janë, njerëzit jetojnë në një grup shoqëror, dëgjojnë historira të tila, kështu që kur hynë një lidhje të tilë me një njeri, që pëlqen aventurat, që nuk respekton familjen, që të mban thjesht si një objekt për kënaqësi veta, nuk mund dhe të bësh një lidhje, si thua, të qëndrueshme, nuk mund dhe të sillesh një fëmijë. Ose ju e keni menduar se kështu do zgjidhin problemin tuaj, por kjo nuk është as pak. Fëmia nuk është sill me dëshirën time, fëmia nuk ka qenë. Sa i tjetri ka një familje, nuk e pse futesh në. Jo, unë nai ka qenë di. Do të të situat kur të vi zotria në këtë studio. Nuk ka, këto janë kostot që paguajnë femrat, të cilat nuk e mendojnë shumë lidhjen dhe një kosisht zonja një dy, të lutem. Kto janë? Dua të bëj edhe një pyetje tjetër. Të ndaj ai. Për vajzat, mua më intereson shumë sepse më e disfavorizuar keni qenë ju. Atëherë do më duhet ta kaloj fjalën tek Zoti Det. Në fakt pyetjen doja ta bëj aty zonja Nexhi, po ja bëj avokatit përballë teje dhe për të menaxhuar kohën. Nuk më duhet të bëjmë debat ditën e sotme me zonjën, më kupto zonja Nexhi, sepse më duhet edhe zotria në këtë studio dhe më pas do vendosin të dyja palët ose jo mbi komentin dhe atë çfarë përcjellim ke publiku që shpeshherë zonja Nexhi bën edhe me shumë të drejtë. Ndërkohë kam kthim përgjigje edhe të zyrës përmbarimore Gjirokastër të ditës së sotme dhe të vetë përmbaruesit. Ndërkohë që si institucioni, si edhe individi që punon pranë këtij institucioni, pra pikërisht përmbaruesit deklarojnë që për pjesën e prapambetur të detyrimit kemi kaluar me vendim në ekzekutimin e detyrueshëm dhe është vijuar me sekuestro për pasuri të luajtshme dhe të paluajtshme. Por nga përgjigjet e institucioneve përkatëse, rezulton se pala debitore nuk ka në pronësi pasuri të luajtshme apo të paluajtshme. Si ka mundësi që thjesht në pak minuta gazetari Eriselda Martini gjeti që ky person ka një aktivitet fizik aktiv. Pra, zyra përmbarimore kundërshton vetveten si institucioni, si edhe përmbaruesi. Atër që ta bëjmë të qartë, sepse dhe zotëria tha që unë e kam kundërshtuar në gjykatën e lartë, por ai vendimi cili e detyron që të paguaj pensionin ushqimor, vendimi 2013, ai është një vendim i formës prerë dhe nuk mund të shkojë në gjykatën e lartë. Ai shumë mund të kërkonte rivendosje në afat në gjykatën e apelit, pra nuk është një vendim që do të shkojë në gjykatën e lartë. Ai është një vendim i formës prerë, i mirë i keq, i pëlqen zotërisë apo nuk i pëlqen, ai duhet zbatuar për sa i përket pjesës detyrimit për pension ushqimor. Pastaj më vonë pas një vendim tjetër që kishin bërë një kërkesë për ta ndjekur penalisht për mos ekzekutim të detyrimit. Po. Dhe ky vendim duhet të jetë në gjykatën e lartë, sepse këtë gjykata e apelit e kishte prishur, e kishte rikthyer për gjykim dhe për vënesa për arsye të ndryshme këta duket e kanë ankimuar dhe në gjykatën e lartë ose e kanë rekursuar. Po, sa duhet presin qytetarët në 2013, jo, zoti Ded. Për vendimin i cili është për të ekzekutuar, ai do të ekzekutohet edhe pik. Tani çfarë ndodh? Po kur pra, kemi një afat, nuk është pyetje që jam drejtë ju, por nuk mund të kthesh këtë përgjigje si institucioni i përmbarimit të Gjirokastrës ashtu edhe përmbaruesi. Përmbaruesi. Unë gazetarët brenda pak minutave gjetëm. Jo, unë kam bërë detyrat e mia, si thotë përmbaruesi, dhe kam kaluar në sekuestrim. Sekuestra do thotë ti bllokosh çdo lloj prone që ai ka. Por pse ka një status aktiv në qendrën kombëtare të biznesit, ÇKB, kjo nuk do të thotë që ai mund të ketë pasuri. Janë shumë njerëz të cilët e kanë aktiv dhe nuk kanë ndonjë pasuri. Por nëse ai, ky është një person që ka mshefur pasurinë, ose nuk e ka mshefur pasurinë, kjo duhet verifikuar. Po këtë duhet bënte shteti. Po më pra duhet ta kishim një kthim përgjigje nga përmbaruesi dhe nga zyra përmbarimore e Gjirokastrës. Se çfarë ka bërë në këtë moment? Se nuk rezulton thotë të ketë. Ja, paktën ta kthente përgjigje që po ka një biznes aktiv. Unë mendoj që ka mshefur pasurinë, më njëherë sapo ka marrë vesh që kanë kaluar në ekzekutim, me përmbarim. Me kështu, ai në qofë se ka patur në pasuri... Po kur është kërkuar ndjekja penale, atëherë, pse gjykata ka hedhur poshtë kur ky zotëri nuk paska as aktivitet fizik, ka fshehur të ardhurat, nuk paska pasuri të luajtshme, të paluajtshme. Mbahet se për çfarë mund ta ketë prishur gjykata e shkallës dytë. Pra duhet ketë arsye. Ka edhe arsye procedurale, të cilën thotë nuk e keni zbatuar mirë. Megjithatë, pra do kërkohet o ndjekja penale ose ky biznes të jetë aktiv dhe duhet të kërkuar ndjekje penale për mos dhënë. Po pra, po mbyllur ndjekja penale, se kemi qenë 2013-ën të këtij personi. Ne nuk duam dënojmë një person i cili mund ose ketë fëmijën e vet. Mos keq kuptomi, ajo nuk është mbyllur, ajo vazhdon rrugtimin e gjatë te kalvari të gjykatave shqiptare. Ne sot e kësaj dite nuk kemi gjykatë të lartë. Gjykata e lartë, pra ajo ka rekursuar, thashun, një nga format për t'i vënuar,
Sepse po talente çeshtin të niste rrjedhën e saj dhe shkonte në shkallën e parë, do gjykohej se shkalla e parë dhe shkalla e dytë punojnë. Se në Shqipëri kështu është. Nuk punon i malli, të veçit punojnë. Këtyre burokracive si duhet të themi sot, sepse djali është 13 vjeç. Kjo është një burokraci që do të japë zgjidhje në parlamentin shqiptar. Duhet të japin shoqëria shqiptare në përgjithësi, duhet të japin që gjitha, se ne sot e kësaj që ne flasim kemi një gjykatë të lartë jashtë funksionit. Nuk funksionon. Po mi pra sa të pranohet rekursi? A do pranohet apo nuk do pranohet, pak nuk kemi një vendim të formës së prerë. Unë mendoj që kjo është një plag shumë më. Do të shpresoj që mbasi të sotme përmbaruesi të marrë masat. Jo vetëm për zonë, jo vetëm për zonën, jo vetëm për zonën, po po thoj që për të gjithë ata që kanë probleme, për të gjithë ata që kanë probleme me gjyqësorin, në është një plag shumë e madhe, atë është bërë një pirg i madh me dosje që është në gjithfush. Por edhe zonja, unë mendoj në ato çfarë thanë janë në tjetër. Po në qoftë se biznesi është aktiv dhe ushtrohet biznesi nga ana zotërisë? Nëse unë jam i sigurt, nëse biznesi është aktiv dhe ushtrohet biznesi i tij, do t'i gjejë një numër llogorie sepse ai do ja bllokojë të gjitha bankat e nivelit të dytë, ai duhet të ketë lçuar një urdhër ku do të ketë kërkuar bllokimin e numrave të llogorisë. Nëse ati do e gjenë një pasuri ose një numër llogorie, është detyrim për caktim që do zbatohet procedura, do i bllokohet, do shitet, do të paguhen lekë. Po, në këtë moment ndërhyn edhe avokatja dhe mbyllën. Po, është një problem, ne kemi thënë edhe herë tjetër dhe nuk e di se kush mund ta dëgjojë dhe kur do ta dëgjojnë. Ministria e Drejtësisë është institucioni i shtetit i cili kontrollon përmbarimin. Unë mund të them hapur që përmbarimi është krejt zbuluar, që do të thotë, është për institucioni që i ka sjellë probleme të gjithë njerëzve në lidhje me detyrimin ushqimor. Nuk mbaroi rastet sidomos të zonjave, të nënave fëmijë që nuk marrin lekë detyrimin ushqimor. Kush do ta zgjidhë këtë gjë? Kur ne nuk e zgjidhim dot këtu. Ministria e Drejtësisë, ministra vetë është një zonjë, është një grua. Pse nuk e zgjidh këtë problem? Pse nuk e trondit përmbarimin në mënyrë që mos rrinë të sorllate njerëzit këtu rrugëve pa marrë detyrimin për rritjen e fëmijëve? Nuk bëhet fjalë për pronë, apo sipërfaqe pronë, bëhet fjalë për ushqimin e përditshëm dhe shkollimin e fëmijëve. Falenderoj avokatën, falenderoj psikologën, falenderoj opinionistin zotin Ded Guri, falenderoj dhe Florentinën. Shpresoj të jesh në këtë studio përballë zotëris, babait të djalit të 13. Unë e gatshme jam. Ju jeni e gatshme, nuk e dim nëse zotëria do të kërkojë të ketë pjesë të kësaj studio, ndërkohë që në ditët në vijim ne e presim zotrin së bashku me gjitha dokumentacionet të vi pranë zyrave tona, të caktojmë ditën e transmetimit dhe më pas edhe se si do funksionojmë, ku do ta kemi Florentinën në studio apo edhe jashtë saj. Faleminderit miq që na keni ndjekur ditën e sotme, vazhdoni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, në Instagram Emisioni me Zemër të Hapur, në Facebook Emisioni me Zemër të Hapur, në faqen tonë të Facebookut jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, njëkohësisht bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Gjithmonë na gjeni në Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare online, gjithashtu edhe në kanalin zyrtar tonin në YouTube, News 24 Albania, do klikojmë tek Emisioni me Zemër të Hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Ndajemi bashkë këtu duke ju uruar mbasdite të këndshme për të ritakuar pikërisht nesër në mesditë. Deri atëherë, miru takofshim.